Si duhet përgjigjet një besimtar musliman ndaj fyjeve që mund t'i bëhen atij vetë apo në rast se e fyjen ose në rast se në fyje futen edhe pjesëtar të familjes? Allahu xhalla xhelaluhu i ka lejuar njeriu që të mbrojë veten e tij ose padrejtsinë që i bëhet deri në kufirin që i është bërë padrejtësia. Dhe nuk lejohet më shumë. Po prapë Zoti na ka orientuar në Kur'an se kush fal dhe toleron, kjo është më mirë. Kush fal dhe toleron, kjo është më mirë. Mos u merr me vëlla, mos u merr me këtë grup njerëzish. Ti nga që merresh me të ndodhin këto probleme. Mos u merr me këtë, abandonoj këto njerëz. Po jo do të thot për shembull se unë kishim punë, ishte marrëdhënie pune etj etj. Çfarë auto vendoi? Kputu. Nëse ti do të kthesh në të njëjtën monedh, çfarë fiton? Thjesht do të acarohesh më shumë. Thjesht do të vuajsh më shumë, do ta kalosh stres. Jo vetëm kaq, por ne nuk kemi dhe nuk dim se si mund shkojnë punët më pas. Kështu që nuk ja vlen. Erdhi dikush në mezhisin Imam Ahmedit dhe filloi ta shante. Dhe i tha dikush, "Ke drejtë me u përgjigj pak më ashtu siç po të ofendon ai ty." Tha, "Nuk e lexon Kur'anin ti?" Tha, "Po e lexoj." Po tha, "Se ke lexuar, tha, se ta kishe lexuar, tha do ta shihsh se Zoti thot në Kur'an, "Wa idha khatabahumul jahilun qalu salama." E nëse ju flasin ignorantët ju thon selam. Vazhdo. Hec, hec, vazhdo. Okay. Hec. I tha Ibrahim ibn Adhemit një çifut. I tha Ibrahim, i tha, "Haj tha ky. Ta kush është më i mirë, ta ti apo bishti që jeni tim?" Ofendim shumë i rëndë, apo jo? Sikur po i thoshte që ky bishti që jeni tim është më i mirë se ti. Trof ty që je musliman. I tha Ibrahim ibn Adhemi, "Nëse unë do të futem në xhenet, tha, jam më i mirë se bishti që jeni tat." E nëse unë do të futem në xhenem, bishti që jeni tat është më i mirë se sa unë. Në rregull. Çfarë fiton? Që së daktesh në të njëtë në formë të i thunë hesht, nuk e lën, e ndalon, largohesh për ati njëri ju, e tjere, e tjere. Kjo është më e mja dhe Allahu e dinë më së miri.